Mesha e së dielës ka mbledhur në kishat e qytetit të Durrësit besimtar të shumtë. Ortodoksët kanë kremtuar sot kujtimin e apostullit Qesarit, i cili ishte edhe episkopi i parë i bashkësisë së krishterë në Durrës. Ai bashkë me mësuesin e tij apostull Pavlin sollën në shoqërinë asaj kohe parime të përjetshme të besimit tek Perëndia dhe tek njerëzit. Parime të tjera si shpresa, dashuria, sakrifica për të tjerët. Të njëjtat parime të mirësisë kristiane u lartësuan edhe në kishën katolike të Shën Domenikos. Në muajin dhjetor, që përkon edhe me muajin në të cilin lindi biri i Perëndis, Jezu Krishti, kleriku i bëri thirrje besimtarve të ecin në rrugën e tij, në rrugën e sinqeritetit, besimit dhe dashurisë.